Përshëndetje dhe mirë se erdhët në ofertën e ditës në Premium Channel. Do të sillim sot të ju zgjedhjen më të mirë të kësaj vere në mënyrë që ju të pushoni me familjen tuaj ose miqtë tuaj në resortin e preferuar mbi të gjitha resortin që e përmbush listën e kërkesave tuaja. Im zgjedhur që të qëndrojmë në Rivierën Turke dhe të sillim tek ju resortin e mirënjohur Eftalia Marin, një resort i cili sot vjen me një ofertë fantastike. Por si fillim le të njihemi me resortin. Operon prej vitit 2014 dhe në hapësirën që shtrihet prej 24.990 metër katror, sjell më të mirën për pushuesit që e zgjedhin atë, një strukturë moderne e duhura për të pritur pushues nga gjithë bota. Të gjithë ata që e kanë zgjedhur Eftalia Marin kanë ngelur të kënaqur e mbi të gjitha në review-t e tyre kanë theksuar që shërbimi është nga pikat kryesore të forta të këtij resorti. Duke qenë se kemi sjell tek ju një nga resortet më të mirë të Rivierës Turke, kemi zgjedhur që patjetër të jetë edhe një super ofertë në ditën e sotme. Nga vlera fillestare e cila është 725 euro, tashmë mund ta përfitoni për çmimin 599 euro. Por ndjekim si fillim insertin dhe kthehemi sërish në studio. Nëse zona e Alanjas është e preferuara juaj për pushime, mos u mendoni dyherë për të zgjedhur hotelin e duhur. Rjeti Eftalia Hotels konsiderohet një ishull hotelesh në mes të Alanjas me një sipërfaqe prej 80.000 metra shkatror. E gjithë zona është projektuar për të akomoduar pushuesit nga e gjithë bota në 7 hotelet e këtij super resorti, por ne sot kemi zgjedhur Eftalia Marin. Eftalia Marin është një nga resortet më të bukura të Alanjas dhe Rivierës Turke, sigurisht certifikuar me 5 yje, i vendosur rreth 18 km nga Alanja, në zonën Turkler. Hapur në vitin 2014, resorti ka një sipërfaqe prej 24.990 metra shkatror dhe është i ndarë në 5 ndërtesa të mëdha të zhytura mes qetësisë që ofrojnë kopshtet dhe natyra përreth. Eftalia Marin ofron 491 dhoma moderne me ngjyrat më të bukura verore, me balkone dhe taraca e facilitetet më të nevojshme. Dhomat Swim Up ofrojnë dhe luksin e pazëvendësueshëm të pishinave me akses direkt në pishinë private, ku mund të kaloni ditën tuaj dhe të merrni atmosferën e pushimeve edhe pa u larguar nga dhoma. Resorti ndodhet vetëm 100 metra larg plazhit, i cili momentalisht cilësohet si plazhi më i madh në të gjithë Bregdetin e Mesdheut. E për të shkuar aty, duhet vetëm të kaloni përtej rrugës që ndodhet në zonën para hotelit. Eftalia Island është zona më e re e plazhit, ku do të gjeni pishina të mëdha, aquapark dhe argëtim pa limit për të gjithë familjen. Në Eftalia Marin ndodhen 6 restorante, një restorant kryesor dhe 5 a la carte, me kuzhinë meksikane, italiane dhe aziatike, për një eksperiencë ndryshe kulinarie me shije ndërkombëtare. Për relax në ditët më të bukura të pushimeve, në dispozicionin tuaj gjenden 4 bare pranë plazhit, pishinave dhe ambienteve të ndryshme të resortit. Eftalia Marin është një resort që ka menduar deri në detajet më të vogla për argëtimin pa limit të pushuesve përgjatë gjithë sezonit veror, me qindra aktivitete që mund të shfrytëzohen në ambientet e resortit dhe jo vetëm.
shefi i animatorve dhe performuesve do t'ju shoqëroj gjatë mbrëmjeve me muzikë live dhe shfaqje të ndryshme. Ndërsa për fëmijët, Children's Club do të jetë një botë argëtimi si në përalla. Nëse jeni duke kërkuar diçka ndryshe për të bërë gjatë pushimeve tuaja, mund të vizitoni disa nga atraksionet kryesore që ndodhen jashtë resortit, si Silanja, vendi ku mund të njiheni me krijesat më të bukura detare, dhe Kullën e Kuqe, një ndërtesë historike që konsiderohet dhe si simbol i qytetit. Jemi kthyer më njëherë në studio pasi u njohët më nga afër me resortin që ne zëllëm të sillim tek ju sot. Ishte Eftelia Marin, një resort i cili i përmbush të gjitha kërkesat që kanë familjet për të patur pushimet më të mira këtë verë. Në fakt fëmijët do ta gjejnë argëtimin në akuaparkun e resortit, ndërsa prindrit gjatë mbrëmjeve me muzik live. Gjithçka ofron Eftelia Marin Resort dhe ndaj sot vjen me një ofertë fantastike për gjithë ata që po na ndjekin në këto momente. Nga vlera 725 euro ju mund ta përfitoni këtë paketë turistike me nisje më datë 26 maj për çmimin 599 euro, gjithmonë duke rezervuar në numrin e telefonit 069 70 13 131. Gjithashtu mund të rezervoni dhe në çdo agjenci VAS member. Dua të rikujtoj edhe një herë që oferta është e limituar vetëm në 2 ditë, 13 dhe 14 mars. Duke ju falendëruar për vëmendjen tuaj, bashkë do të shihemi në ofertën e radhës.